Për ta mbyllur, përdorimi i kësaj ngjarje nga Berisha është i pritshëm. Është personi i Ta përdor dëmtuar, politikisht thua? Patjetër, patjetër. Sali Berisha çoi 12 natës kur rrieshin dy komisioner, një i majt dhe i djathtë, dhe çoi dilte në televizor dhe thonte narkoshteti, narkotrafiku, bandat rranë bën. Jo më të kanë rënda jak vet dhe mos ta përdori. Ideja është ashtu që sa do të jetë ushqim për të ngritur moralin e militantëve, për të ndezur gjakrat në këtë atmosferë politike, nuk e dia do të rezistoj festave të fundit vitit. Kjo retorike përdorur nga Sali Berisha dhe nga Ilir Meta. Në çfarë sensi që do të zbutet në vijim apo? Sepse jo, shqiptarët nuk janë vetëm demokratët që kanë tesër partije dhe 200 njerëz që i shkojnë nga mbrapa Sali Berishës. Shqiptarët janë njerëz cilët kanë punët e tyre, hallet e tyre dhe e kuptojnë shumë mirë se çfarë personazhi kanë përballë dhe se si po përdoret. Ai është një fatkeq i cili ka bërë atë veprim siç e ka bërë me probleme të theksuara mendore, sepse duket nga video që ka shpërndar vetë në rrjetet e tij sociale, një njeri i cili, nëse është përdorur, e kam thënë dhe në studet e tjera, ai që ka përdorur, do ta ketë bërë mirë llogarinë se nuk po gjuan një personazh pa lidhje. Por apo, Sali Berisha, është përgjegjësia e madhe në qoftë se ka përdorur dikush. Ta di këtë gjë. Ai që ka përdorur do ta ketë bërë mirë të llogarisë se ka një hasëm, në thonjza, shumë shumë të fortë përballë.